Një 53 vjeçara në prangat e policisë së Shkodrës pasi rezultonte i shpallur në kërkim me akuzën e deklarimit të rrem për një vrasje të ndodhur në lokalin e tij në shkurtin e vitit 2022, sipas njoftimit të bërë publik nga policia e Shkodrës, në vijim të kërkimeve të mbështetura nga inteligjenca policore për lokalizimin, kapjen dhe vënjen në pranga të shtetasve të shpallur në kërkim për veprat ndryshme penale, specialistët e seksionit për hetimin e krimeve në bashkëpunim me forcat Shqiponia kanë arrestuar 53 vjeçarin Geg Tefa i banuës në Grutë të Re. Gjukata e Shkodrës me vendimin e datës 11/7/2022 ka caktuar ndaj këtij shtetasi masën e sigurisë arrest me burg, pasi ka dhënë dëshmi të rrem përpara prokurorit për rrethanat e vrasjes së shtetasit Prektona i 47 vjeç, ngjarje ndodhur në 13 shkurtin e 2022-shit në lokalin e 53 vjeçarit. Autori me kapele ka hyri vetëm në lokali, është afruar viktimës dhe ka përmendur një emër që sipas grupit hetimor ishte emri me të cilin është shkryer vrasja. Më pas është larguar me ndihmën e një bashkëpunëtori që po e priste në hyrje të lokalit. Hetimet janë përqendruar tek hakmarrja për shkak të së kaluarës së viktimës. Materialet procedurale i kanë kaluar prokurorisë për veprimet më të mëshme, për veprën penale deklarate rrem përpara prokurorit.